Mirit kryetare, ndërruar koleg, kjo është një nisme thjesht, synon të ndryshoj në ligjin për disa ndryshime në shtesa në ligjin 28-2014 për pagesat e vënuara në detyrimet kontraktore e tregtare të ndryshuar dhe synon të rregulloj tregun në një segment shumë të rëndësishëm që ka të bëjë me prodhuesit bujësor dhe kompani tregtare që grumbullojnë dhe përpunojnë produkte bujësore dhe blektorale. Kemi një shtrat ligjor që është ligji aktual, i cili është ndryshuar disa herë për ta përshtatur edhe me zhvillimet ekonomike që kanë ndodhur ndërkohë në treg, por që është i mangut për të rregulluar këtë marrëdhënie midis produseve bujësor edhe kompanive tregtare që merren me grumbullimin dhe përpunimin e produkteve bujësore dhe blektorale. Ndërkohë, krahun tjetër problemi është shumë i madh, është faktik, është konkret, është në territor, dhe ka të bëjë me informalitet në radhë parë, e pastaj me pagesat vonuara nga grumbulluesit edhe përpunuesit, veçanërisht grumbulluesit për qëllime eksporti, për kundrejt prodhuesve bujësor. Pra po them që kemi një hall shumë të madh, sepse këto pagesa po vonohen jo më me ditë, jo më me javë, po me muaj të tërë. Madje ka pagesa që janë vënuar edhe me vite, për kundrejt prodhuesve bujësor, duke i vënë ata në vështërsi cikleve të tyre të prodhimit. Siç e dini, shumica dërmuese e bujësisë në këtë vend financohet nga vetë bujqit, dhe pjesa më e madhe e financimit vetë bujqve lidhet drejt për drejt me të ardhurat që vijnë nga prodhimet e tyre. Që do thotë, nëse një cikël prodhimi zgjat 8 muaj, 9 muaj, siç është rasti i grurit, apo edhe më gjatë se sa kaq, siç është rasti i serave që funksionojnë me ciklet plota prodhimi thuajse gjatë gjithë vitit, me përjashtim 1-2 muajve. Atëherë çdo pagesë që vonohet vështërson mundësinë e bujkut për të filluar ciklin e ri të prodhimit. Në qoftë se kjo situatë konsolidohet dhe kthehet që ndrush, pra vonesat janë tashmë pjesë e procesit të grumbullimit, përpunimit apo edhe të eksportit për një periudhë shumë gjatë kohore, 4-5 vjet me radhë, natyrisht vështërsia që po lind tek bujqit është shumë e madhe, sidomos në dy vitet e fundit kur kemi edhe problemin e madh të rritjes së çmimit të inputeve bujqësore, të cilat nuk shiten duke kredituar pagesat për më vonë, por shiten me lekë në dorë. Pra, bujkut i duhet përballoj pagesat e drejtë për drejta për kundrejt shitësve të inputeve bujësore, duhet a bëjë këtë gjë në qast, në momentin që i ble, ndërkohë që në krahun tjetër, të ardhurat e tij vonohen për muaj të tërë me radhë. Atëherë, në këtë pikë, nisma synon që të rregulloj pikërisht të proces. Vendosi një afat 45 ditor për shlyerjen e pagesave në raport me, në raportin mes grumbulluesve dhe prodhuesve bujësorë. Dhe në krahun tjetër, vendosja në një start e gjithë grumbulluesve, e gjithë përpunuesve, bën të mundur që të kemi edhe konkurrencë të drejtë në treg. Sepse me thënë drejtën, jo të gjithë grumbulluesit, jo të gjithë përpunuesit janë në këtë mënyrë apo në këtë marrëdhënie midis tyre edhe prodhuesve bujësor. Ka që paguajnë drejtë, paguajnë me perandor, paguajnë në llogari bankare, paguajnë në qast, paguajnë brënda 25 ditve, paguajnë brënda 50 ditve, dhe naturisht janë në një vështërsi shumë të madhe në raport me grumbullues, përpunues dhe eksportues të tjerë të cilët punojnë me, praktikisht, me produktin e bujkut, punojnë me të ardhurat e bujkut, të cilat i mbajnë, i vonojnë, e në krahun tjetër, abuzojnë edhe me çmimin. Një njeri që nuk paguan, apo që paguan një vit më pas, pa më të vogël diskutim, që se ka problem të vërë një çmim që është i padrejt në raport me gjithë të tjerët që paguajnë në kohë dhe që japin bujqve atë që ju takon sipas sasisë, cilësisë së produktit që kanë. Por në krahun tjetër merr kjo nisëm i hap rrugë edhe dy mundësive të tjera që janë shumë pina. Siç e shihni, këtu bëhet fjalë për kontratë midis prodhuesve bujqësor edhe grumbulluesve, e në mungesë të saj bëhet fjalë për faturë tatimore. Pra synon formalizim të gjithë kësaj marrëdhënie. Në radhë parë, e në krahun tjetër, në radhë të dytë i jep fund gjithë abuzimit që ndodh sot në treg. Duke marrë produktin sot, duke paguar mbas 6 muaj, 7 muaj, 8 muaj, 1 viti,
Etjë ka ndodhur dhe janë prezente fenomene të tmerrshme, mashtrimi, e në krahun tjetër edhe grabitje në raport me buqit. Pse them mashtrim? Sepse nuk mbahet çnim as për peshën, as për firën në atë moment, nuk mbahet çnim as për cilësinë në atë moment, ndërkohë që mbas një viti fillon dhe abuzohet edhe me peshën, e produkti që bujku ka dorëzuar, abuzohet edhe me cilësinë, abuzohet edhe me firët e me gjithçka tjetër që ndodh gjatë procesit, nga grumbullimi deri në eksportim vendet me destinacion fundor, që zakonisht janë vende jashtë edhe larg territorit të Republikës së Shqipërisë. Kjo gjë është. Po e përsërisë edhe një herë. Nuk është se po shpiket një shtrat i ri, jo. Është shtrati aktual ligjor, po përfshihet marrëdhënia midis bujqve prodhues dhe keni këtu në ligj definicionin se kush quhet bujk prodhues, që synon formalizimin e tyre patjetër, pa diskutim, e në krahun tjetër kompanive dhe tregtare që merren pikërisht me grumbullimin, përpunimin dhe eksportin e produkteve bujqësore blektorale. Faleminderit. Faleminderit zoti Branca. Zoti Ndreca, në cilësinë e relatorit. Kryetare, në fakt, nuk kam që fashtoj. Projekti nisma e kolegut Braq është vjen këtu konform rregullorës kuvendit në respekt të kushtetutës. Si deputeti një zone që bujqësinë ka deg prioritare, unë e falenderoj zotin Braq për këtë nism. Në fakt, sepse ne me gjithë ato probleme që kjo nismë të tonë të zgjidhë, ne jemi ndeshur vazhdimisht në zonat tona, kështu që përfitojnë nga rasti ta falenderoj. Ndonë se shërbimit e kuvendit duhet ta kishin sjellë më parë, sepse kjo nismë për ngutjen që ka për të miratuar, është depozituar që në qeshorin e 2022 dhe në fakt sot duhet ishte një fakt i kryer. Gjithsesi, nuk është kur vonë, ftoj kolegët ta votojnë dhe ta miratojnë. Faleminderit. Falenderit koleg, ka pyetje? Po, zoti Shefalia. Para se të kaloj te pyetja, doja ta komplimentoja zotin Braca, i cili vazhdimisht gjendet pranë njerëzve të cilët paraqesin tilla probleme. Madje ta përshëndesja edhe në emër të gjithë fermerëve të zonës Tiranës që unë mbuloj. Zoti Braca, lidhur me nismën, diçka konkrete, domethënë, doja të dija a ka praktika të vendeve të tjera që e kanë zgjidhur këtë fenomen? Faleminderit. Faleminderit zoti Shefalia, zoti Braça. Faleminderit. Zoti Shefalia, kam përshtypjen që në gjithë vendet rreth e qark nesh që janë konkurrent me ne, sidomos Italia, Greqia, po përfshihet edhe Maqedoninë, përfshihet edhe Kosovën më lart. Kjo marrëdhënie është e formalizuar 100%. Që do thotë, nuk ka hapësirë për këtë gjë. Që të ndodhi një fenomen i tillë. Është një marrëdhënie që natyrisht është e formalizuar, janë skemat posaçme ligjore të cilët nuk lënë hapësirë që të ketë vonesa të tilla. Në rastin kur ndodh vonesa, atëre vonesa ka qenë e lidhur drejt për drejt, ka qenë e lidhur drejt për drejt me mënyrën se si paguhet mbështetja që shteti i jep për të tillë prodhues, për prodhuesit bujqësor. Po i marrë rastin e Italisë. Italia ka një pagesë mujore në fund të muaj, pra 30 ditë afat. Por Italia e ka këtë në funksion të analizës së gjithë produktit dhe po marrë produktin blektoral, që është qumshi. Pra në funksion të analizës dhe analizën në funksion të pagesave dhe stimulimit të sasisë, pra rendimentit, produktivitetit dhe cilësisë, që do thotë, është vendosur një dysheme tregusi që duhet i plotësoj qumshin në këtë rast. Dhe brenda harkut të një muaji bëhet analiza e produktit dhe natyrisht brenda harkut të këtij muaji bëhen pagesat që shteti ka si detyrim përkundrejt cilësisë së marrë e të ofruar nga prodhuesit bujqësor. Kurse për shlyerjen e këtij detyrimit që lind në momentin që ti dorëzon mallin, natyrisht do paguhesh. Unë jo më kot e solla shembullin e pagesave në momentin që bujku blej input e bujqësor. Shko ble naftë, do paguajnë qasë. Shko ble ure, ble dapë, ble produkte të tjera, që janë fidan, fara, e tjera me radhë, paguajnë qasë. Nuk i kreditohet bujkut me muaj të tërë. Dhe për fatë të keqë, ka grumbullues që janë një herësh edhe shqitës për inputeve bujësore, të cilët në momentin kur bujku ju pareqitet, duan lekët në dorë, në momentin kur bujku kërkon lekët, për prodhimin e marë, vonojnë me muaj të tërë.
Faleminderit zoti Braça. Zoti Braça, një pyetje kam. Parashikimet në këtë nisëm, në fakt, vinë në përputhje me kuadrin ligjor në fuqi. Sepse ky është një ligj ekzistues, ju thjesht e bëni atë me propozimin tuaj më eficient dhe realisht ata që presin pagesat i marrin. A mendoni që mos vendosja e afateve e arrin këtë qëllim? Ka që ndoshta se ka mund qartë, atëherë ju do t'i referoheni po afatit në ligjin specifik, thjesht doni që të zgjeroni marrëdhënien që tjetër përfshirë. Okej. Pra kemi shtuar subjektet përfituese më pak fjalë. Po, po. Subjektet në marrëdhënie, se janë përfituese apo subjektet në marrëdhënie. Subjektet shtetërore flet edhe për subjektet private. Çfarë dua të sqaroj? Që ligji nuk ka afekte për prave veprues. Për situatën aktuale, ku me thënë të drejtën, janë krijuar detyrime përkundrejt prodhuesve bujqësor, pa diskutim që duhet të reagojnë institucionet edhe agjencitë e tjera lisbatuese të shtetit. Ligji synon të rregulloj marrëdhënien nga dita e hyrjes së fuqi e më tutje, me qëllim që kjo situatë të ndërpritet dhe të fillojë të trajtohet nga institucionet fiskale kryesisht, veçanërisht organet tatimore, të cilët duhet të verifikojnë gjendjen debitore në këtë rast, e natyrisht të detyrojnë kompaninë që të paguajnë paratë. Një pjesë e tyre për shkak edhe të gjithë debatit që është bërë, me thënë drejtën, unë shikoj reagimin në dy vjak, zonën që unë buloj më së shumti, po edhe në Lushnjë një pjesë e tyre janë paraqitur. Sepse me thënë drejtën, jemi muajin shkurt dhe ka njerëz që nuk kanë marrë lekët e shalqinit të shitur në qershor. Ende. Megjithatë ka një lëvizje, po paraqiten, po shlyhen njerëzit. Po kjo është ajo që kemi sot. Duaj që të rregullohet marrëdhënia nga sot e tutje me qëllim që kjo situatë mos vazhdojë të jetë kështu, sepse ka deformuar tregun e mbi të gjitha po vonon ciklet e prodhimit. Po vonë vështirësi buqit në kushtet edhe të çmimeve të reja të inputeve bujqësor, po i vonë vështirësi buqit për të financuar ciklet e prodhimit. Me gjithë shërbimet e domosdoshme që çdo produkt ka shtrirë në kohë.